Tu jam dhe veni ngjarjes që ka ndodhur ngjarja e djalit tim, Ardit Beshirit. Kërkej ndihmë për shtetit. Ti gjej veç një ngisht, e ta çeke shtëpia, ke familja. Se nuk ka gjë më të madhe në botë. Tom është djalin malt. To është një marramens, nuk ka as gazetar, veç një gazetar i Radit Mahmudit, nuk ka asnjë këtu tjetër. Për ne i bëj thirrje shtetit, të hapin në përmendje të mbin aparatura, skandër, të mbin qenë specializuar nga jashtë, të mbin mjete, të gjej djalin ta çeke shtëpia, diku të hedhin tu flule. Diku të hedhin tu flule. Ti që ka i moment që ke marrë vesh lemin, Unë ka 3 ditë kërkim. Unë ka 3 ditë që është ditën e parë, që ka ndodhur në orën 1, par dje, e deri më sot, që është vi me vlezë, me dashamir, të kërku me lopat, nuk ka se dhe mjeti. Kërkem dim. Sa orë doli djali nga shtëpia atë ditë? Në orën 6 të mëngjesit, ka ardhur në orën 8 tu. Në orën 12 ka hangër drekën, ka ikë me shokët poshtë. Ka full skavator, ka vazhdu të punu e mori baseni madh, materiali kromit, ronë. Për sa vitesh? Shifës jashtë ngjarja poshtë. Për sa vitesh puno djali këtu? Ka 5 vjet gati, me siguracione, me gjitha. Kompania, firma, që ndodhet këtu, e kësaj ndërtesi këtu, ti bazeni këtu, nuk ka asnjë. Tu veç bashkia, ushtria s'ka zbo me lapate. E bashkia me lapate. Pra ne kërkej thirrje shtetit, të më mëjnë me mjete, të mjete të fuqishme, me skandër, me specializuar me skandër, me qenë nga jashtë nga Turqia, ku të ketë mundësi. Se po fillon rreshtet e shiut o zot. Po vazhdon në rreshtet e shiut, tu është bazeni tjetër si nuk le, është shiqisht fati i madh se nuk ka kap njerëzit tu kërkuajnë me lopat. Se dita e parë ka qenë marramens, ka qenë vulkan. Çdo 2 minuta hikte masivja dhe poshtë, njerëzit ishin për buze, tu kërku. Pa ne be thirrë shtetit, nimoni, se ka gel baba, vllai. Ka gel të kërku vllajën tjetër. Këtu. Be thirrë aman papatët, ti që i kishë dërë, ta që i kishë shtëpia, ti vej tu flule. Aman nene, papatët mos i, nimoni si shtetë. Ka që ka mu thonë.